Grup i strukturuar kriminal. Retorika nuk i ndryshon nga ajo e Lulzim Bashës, por Ilir Meta mohon se po del nga kompetencat presidenciale me akuzat e tij ndaj qeverisë Rama. Mbrojtja e kushtetutës nuk është territori askujt, është detyrë e parë e presidentit të Republikës. Dhe në këtë drejtim presidenti nuk është vetëm komandanti përgjithshëm i forcave armatosura, por është ushtari i parë i Republikës. Për Edi Ramën, Ilir Meta është thjesht një komandant i LSI-s. Në kopaqe, presidenti nuk komandon forcat armatosura, por mishëron unitetin kombëtar dhe jo sherret e datësit, thot kryeministri në një reagim direkt në Twitter. Por pavarësisht kësaj, Meta nuk tërhiqet nga fushata për mbrojtjen e marrëveshjes së 5 qershorit. Kështu që të gjithë duhet të reflektojnë urgjentisht dhe të mos e kthejnë 25 prill në një referendum. Sepse përndryshe do ta kthejnë në një referendum. Do të jetë referendumi më i madh do bikombi shqiptar që nga koha e Skënderbeut. Për vonesën në kthimin e kodit zgjedhor të 5 tetorit në kuvend, Meta ka një arsye tim. Kthimi do të jetë shumë i mirë argumentuar. Për të thirrjes për rishikimin e kodit zgjedhor, presidenti kërkon dhe rishikimin e aktit normativ që parashikon gjobë për qytetarët që nuk mbajnë maskat. Një maskarat, sepse shkel në mënyrë flagrante të drejtat e qytetarëve. Sepse mund t'i lërë pa drita në fund të muajt, në mes të dimrit. Sepse i shantazhon dhe në humbjen e liris, sepse e shndron OSHE nga një kompani që ka për detyrë furnizimin me energji elektrike në një instrument policor dhe ndoshta edhe elektoral. Një tjetër kundërshti, të radhë me bashorten, ishte ndaj thirrjes së saj për të refuzuar mbajtjen e maskave. Kreu i shtetit është partizani tyre. Jam kundër atyre që bëjnë thirrje që të mos mbajnë maska për kundërshtin.